Në mes të qytetit të Durrësit, në bulevardin Durrah, mes ditën e sotme, tre të rinj janë konfliktuar me njëri tjetrin, konflikt I cili ka degeneruar deri në nxjerrin dhe përdorimin e armëve të zjarrit. Të shtënat kanë krijuar panik mes njerëzve, të cilët janë larguar nga vendi I ngjarjes të tmerruar. Ndërkohë, efektivat e policisë së shtetit kanë ndërhyrë në mënyrë të menjëhershme, ndonse jo aq shpejt sa për të ndaluar të tre personat e përfshirë në konflikt. Fatmirësisht, nga plumbat e derdhur nuk ka patur të lënduar as mes kalimtarëve të rastit, as mes vetë të rinjve që grindeshin me njëri tjetrin. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, uniformat blu kanë bllokuar bulevardin dhe kanë arritur të ndalojnë njërin prej të rinjve, I cili ishte duke u larguar me një autovetur. Ndërkohë, hetimet vazhdojnë për zbardhjen e identitetit të personave të tjerë të përfshirë në konflikt dhe arrestimin e tyre.